Përshëndetje të dashur miq. Sot do të gatuajmë një supë. Për këtë na duhet. Kemi gjysmën e pulës të zier. Na duhet 200 gram spinaq, 2 qep, 2 karrota, 2 gjethe selinoje, majdanos, 1 filxhan kafeje me miell misri, pak spec të kuq të ëmbël, 1 lugë vegeta, 1 limon dhe vaj. Vazhdojmë nga puna. Pasi mishin e kemi të zier, do vazhdojmë të ziejmë karrotat dhe qepën dhe selinon. Në dras do presim karrotën në copa jo shumë të mëdhaja, që të na ziejnë shpejt. Do të grim dhe qepën. Grim dhe selinon. Të gjithë këta do t'i shtojmë në tenxhere. Do t'i shtojmë gjysmë litri me ujë. Ujën e kemi të nxehtë. Dhe tani e vendosim në sobë. Ndezim gazin dhe e vendosim në zjarr. I vëm kapakun dhe e lëm që të ziej. Sa perime të ziej, ne përgatisim salcën. Për salcën na duhen 3 lugë gjelle me kos, lëngun e gjysmës së limonit, 1 vezë, pak hudhër të njomë, po e patë të thatë 2 thelpinj, tiraj, do shtojmë dhe majdanozin. Tani do shtojmë dhe majdanozin e grirë. E përziejmë dhe salcën e kemi gati. E lëm dhe këta mjanë. Perimet na kanë zier dhe i shtojmë në një blender. Perimet e ziera i kemi hedhur në një blender dhe tani do t'i frullojmë. Në tenxhere do të shtojmë vajin e ullirit, rreth 50 ml, dhe do të shtojmë miellin e misrit, do ta kaurdisim për 2-3 minuta. Mielli është gati, i shtojmë perimet e frulluara. I shtojmë dhe lëngun e mishit, edhe pjesën e mishit. Dhe e përziejmë. I shtojmë dhe lugën me vegeta. E përziejmë. Dhe tani shtojmë spinaqin e grir holl. Dhe e lëm të ziej për 10 minuta. Vendosim kapakun dhe e lëm që të ziej. Kemi ullur gazin, që mos na pritet veza. Dhe e shtojmë salcën e përgatitur që përgatitëm më parë, duke e trazuar. Ngrejmë flakën e gazit dhe e lëm të marri pak val. Supa ka filluar të marri val. E lëm dhe 2 minuta dhe e largojmë nga zjarri. Supën e largojmë nga zjarri dhe në digan do të shtojmë 1 lugë gjalp. Do të shtojmë dhe pak vaj ulliri dhe do e lëm të tretet. Shtojmë salcën e specit. Mund ta keni dhe pluhur, po unë e kisha brun. Shtojmë pak fare ujë sa të tretet salca. Gazin e kemi fikur dhe tani shtojmë salcën sipër, që t'i japi një ngjyrë të bukur. E përziejmë.
Shtojmë pak piper sipër, piper të zi, dhe supa është gati. Ju bëf të mirë nëse e provoni dhe mirupafshim në një video tjetër.